Qyteti i shtrimes shtrihet në skajnë perëndimor të rrafshit të Kosovës. Komuna ka 23 vend banime duke përfshirë qytetin e shtrimes, prej të cilave 13 shtrihen në pjesën kodrinoro-malore, ndërsa 9 prej tyre në pjesën rrafshinore. Gjatë luftës së fundit në njërin prej fshatrave të kësaj komune, ndodhi masakra më e madhe që zgjoi ndërgjegjen e botës së civilizuar. Fshati Reçak ishte tronditur mëngjesin e hershëm të 15 janarit të vitit 1999. Pikrisht në natën e madhe të kadrit, aty ishin masakruar 25 persona nga forcat sërbe. Regjimi pushtuesi i atëhershëm synon të asgjësimin e çdo gjëje që frymon të Shqip. Përveç që vrau e masakroj civilit e pafajshëm, dogji e shkatroj shtëpi, pushtuesi nuk kurseo as gjamit e këtushme. Dogji dhe demoloj 4 sosh. E kjo komun ka dhenë edhe 4 dëshmor me dresant, ndërta një imam dhe një muezin. Periudha e luftës, si gjithkon Kosovë, edhe komunën e shtimes, e ka dëmtu jashtëzakonisht shumë. Është i njohur për neve Raçaku apo masakra Raçakut edhe fshatrat malore. Gjatë luftës ne janë dëmtu 4 gjami. E kemi gjamin e fshatit Saralev, e cila ka qenë e djegur dhe e granatuar, që falë Zotit dhe ndihmës së donatorëve është rindërtu pas luftës. E kemi gjithashtu gjamin e dëmtuar të fshatit Pjetërshtic, gjamin e fshatit Petrov edhe gjamin qëndrore në shtime, e cila ka qenë e gjuajtur me kundër ajror dhe e demoluar mënyrën më të keqe të mundshme. Para luftës kemi pas 11 gjami. Të thot, pas luftës kemi ndërtu edhe 3 gjami të reja, do thot gjamia e 4 është tash që do ta hapim gjatë kësaj jave. Fol Zotit, do thot dy gjami janë ndërtu me forcat e xhamatit, do thot gjamin e fshatit Godanc edhe gjamin e fshatit Muzdeqin. Popullata e rajonit të shtimes, brez pas brezi, ka kultivuar ndjenjen fetare dhe kombëtare. Në nudheqin e këshillit të bashkësisë islame në këtë komunë, qytetarët jetojnë në një harmoni të plotë. Ky këshill që deri në vitin 2013 vepronte në ombrellën e këshillit të bashkësisë islame të Ferizajt, ka arritur që për pak vjet të krijojë infrastrukturë moderne, por edhe qëndrueshmëri financiare, gjithnjë falë angazhimit të drejtuesve të këshillit të këtushëm, kryesisë së bashkësisë islame të Republikës së Kosovës, por edhe të komunës. Fol ndihmës së Zotit Xhaleshanu për krahje së kryesisë së bashkësisë islame, gjithsesi muftiut Naim Efendi Ternalla, për krahjes edhe komunës së shtimes, ne funksionojmë, të tham kushtimisht, mirë apo knatëshëm. Deri më tani nuk kemi pas të lashet natyrave të rana ekonomike. Ja kemi dalë që të sigurojmë pagat e imamve, besa kemi siguru, dhe thot, edhe prona vakufnore, dhe thot, kemi bo infrastrukturën e këshillit, sepse deri në vitin 2014, ne kemi pas vetëm një objekt të vjetër i plesaritur, me kushte jashtëzakonisht të rënda, që ndoshta në rrethonat normale është vështirë të punohet, mirë po duke i falendëruar vullnetit të madh të kolegëve dhe bashkëpunëtorëve të mi, ja kemi dalë dhe ndihmës së Zotit Xhaleshanu, që në vitin 2014, Kryesia e Bashkisë Islame e Republikës së Kosovës ne ka ndarë gjithsesht, ne ka fokusu në dy projekte. Sot, elhamdulillah për Zotit, i kemi kushtet e mira, do të thotë në aspektin e infrastrukturës jemi shumë mirë, që të thamë të drejten, as që ka mund me paramendu një gjendje apo kushtet e tila. Puna e palodhshme dhe sinqerte të gjithë stafit të këshillit ka bërë që të ndërtohen ura të bashkëpunimit dhe të fitohet besimi tek të gjitha institucionet në komunën e shtimes. Komuna e shtimes mund të jetë komuna shembull për komuna tjera të Kosovës në raport me Këshillin e Bashkisë Islame dhe qytetarët e saj. Sepse këtë e faktojmë me shumë fakte. Ka ndarë parcela për xhami. Ka ndarë 5 ori truall për sallonin e të pamës në shtime dhe 7500 euro mjete. Na ka ndarë në vitin 2015
20 ori trual në lagjën e pajtimit për gjamin, aktivitetet apo bashkëpunimin në raport me komunën, do thot, ne marim pjesë regullisht në këshillën komunal për sigurinë bërësi. Aty roli i ynë është i çmueshëm. Këte nuk pe e themi ne, këte e thojnë edhe vetë përfasusit e komunës. Do thot, në gjitha aksionet cilat kanë bëjnë me dukurit negative apo devijante, organizimet e ndryshme, do thotë ne jemi pjesë aktive e tyre. Jo vetëm me debate, me biseda, po edhe me angazhimet tona, me stafin, gjithsesht me imamet. Gjithashtu, bashkëpunimi dhe administracione tjera, bashkëpunimi me shoqatat rinore, jo qeveritare, dhe shoqatat tjera, organizimi i iftareve dhe takimeve të ndryshme. Kemi pas takime me të rit për problemet e të rive, i falendëru çdoherë imamët dhe bashkëpunëtorët e mi, që nga viti 2013, komuna Shtimës, është ndër komunat e para, do thot pas disa komunave tjera, që banë pagesën e shërbimeve të varrimit. Kjo pagesë është në vlerë 200 euro, sot është një ndihmës jashtëzakonisht e madhe për qytetarët e komunës e Shtimës. Komuna Shtimës nga dita e parta, që i kështu, jo vetëm me themelimit pasisë islame, të këshillit pasisë islame për Shtime, po edhe ma herët, kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë. Bashkëpunim jo në ka qenë në këtë rast të quaj reciprak. Kemi pas edhe një respektim dhe një konsiderat shumë, edhe një mirë kuptim nga one pasisë islame, ka shi komunës tonë, mirë po institucionit tonë, në këtë rast do me tonë, duke pa parasysh edhe popullatën dhe nevojat e popullatës, këtë ashtë që jenë gjemati i bashkisë islame, i mundu që me bashkë koordinim të aktiviteteve me bashkësin islame, me kryetarin e bashkisë mullahisën, që ti identifikujem se cilat janë projektet ma me prioritet, të cilat në këtë ashtë e projekin interesin dhe nevojnë ma shumë qytetarë. Dhe duke identifiku bashkëkarisht, thjesht, atëre kemi mëri që në shumë proceset jemi edhe lider, ta quaj, unë nuk po flasë vetë si komunë këtë asë lider, po edhe bashkia islame në kuptimin e shërbimit ka qenë lidere. Iniciativet e pora kanë qenë enda pa u themelu bashkia islame. Mund të thamë nështë anë atë vetë, veç u bisedeke për pavarësimin e bashkia islame në Shtimin, kanë qenë iniciativat që në këtë rast në zyren time kanë qenë të kryetorit bashkia islame në Mullahisës për mundësin se si qytetarët. Në këtë rast mund të kryim me prioritet ato ceremonit e pritjes për cilën të mesve që vinë për ngushlem, salonet e para. Salonet e para janë ndërtu, apo salonit para është ndërtu në komunën e Shtimes, që pas taj u shtrinë shumë, dhe u posë është nevoj, po identifikimi ka qenë maj hershëm i unin këtë rast, dhe më thonë, i komunës të unë, i bashkisë islamë dhe juni, se është nevoj qytetarëve që jetojnë qytetë, nuk kanë mundësi që ta organizojnë pritjen në shpinë, ata mund të bëjnë në shpinë e vetë, sepse e të ndodhë, po për mësë me ndodhë që të angushtojnë fëqion, hapsirat e ngushtë, gjithë këto, atër dulë si zgjidhe dhe ushtri shpejtë edhe në fshatra. Po është sëtë, është ushtri në gjithë Kosovë. Pas të i ka qenë iniciativa tjetër që bashkareshte kemi diskutu edhe për shërbimet e varrimit. Ne dim dhe më tonë që është diskutu, shkoj me shërbimet e varrimit për kategoritë caktume, ata që ka nevoje për këto. Mirë po në diskutim e si, për kemë bo një kalkulim si komunë, dhe kemë mendu se në atë ku, apo në atë ditë, nevojët e familjes janë që mas pokut për kujdesen për një diçka që është me avarin, më marrë me pjesën e tjetër të mobilizimit njerëzve, kur kjetë parasyshe sëtë angazhimet e njerëzve janë gjitha ndaj, pas taj, që dhe mësë në qytete, kur mund tjenë familjarë të cilët i kanë familjet në fshatra, organizimin nuk mund tjetë shumë i mirë, dhe doli që mirë, qëkojnë për gjithë qytetarët. Dhe sëtë është një shërbim që kryet për gjithë qytetarët, të mund ne i krymë bashkë me pasin islame, një diçka që është për krahë, është ndërsu shumë nga qytetarët. Pas të e kemi posë projekte tjera të ndërtimit të objekteve të gjaminjës, të objekteve tjera që lidhen me shërbimet të pasis islame, që ne nuk kemi izitu në asë një mënyrë, sepse është identifiku projekti, është identifiku nevoja nga bashkia islame, është gjithë donatori, dhe ne në këtë asë nuk kemi posë asë një arsye që t'jemi realisht penges, po ma mirë ka qenë që ne shpejtojmë këtë proces edhe të jesim bërbarë.
duke ditur se tek populata e rajonit të Shtimes, praktikimi fejs islame është më i theksuar se në rajone tjera, komuna nuk hezitoi dhe që nga themilimi i dha mbështetje të fuqishme formimi dhe pavarësimi të këshillit të bashkësisë islame në Shtime. Edhe për tema tjera që ne ishëm me interes për sigurinë bashkësi, për dukuritë negative, për thjesht aspektet e ngritjes së dokotës, trive, brezave trive, janë thjesht projekte, tema që ne i diskutojmë me pasin islamin, me kryetorin e pasin islamin. Unë jam shumë i kënaqur po flas për gjithë atë kohën e bashkëpunimit që kemi pas. Në fillim, kur është marrë iniciativa dhe hapi për themelimin e pasin islamin në Shtime, i kemi pas tema diskutimi, hezitime, edhe kryetori i pasin islamin në Shtime, zoti Mulla Isa, në këtë ras, edhe ne, a do këtë mundësi e mbjetesis, vetë financimit, gjitha ato, dhe më thonë sepse ka qenë një bashkësi islame e re, nuk ka trashigu ta quj prona, lokale, apo objekte mbi të cilat dhe të fokusan të atë pjesën e të hyrës, po ka qenë kryesisht vetë iniciativa e gjemonte, dhe me di se vishtërsit e pora kanë qenë shumë moja. Dhe në këtë ashtë po ka qenë një angazhim, mobilizim dhe mendoj që ka qenë nështë edhe një vetë besim shumë i fuqeshëm i Mulla Isës bashkë me stafin e vetë për këtë iniciativë. Më vënë bashkëkarisht kemi mundu që të bëjmë disa objekte të cilat mund të lehtësojnë në këtë rast, domethënë me kemi bërë disa objekte në qendër të mund të xhamia e vjetër, pastaj të xhamia e re, me qëllimin që të ketë një të hyrë, ta quaj kështu permanente për bashkinë islame. Mendoj që bashkëpunimi jonë është shumë i mirë, besoj që duhet të fuqizohet dhe ka mundësi të fuqizohet dhe përfitues në këtë rast janë qytetarët. Pra, gjithë angazhimet që kemi bërë në cilat sferat, gjitha projektet që kemi bërë, në fund gjithmonë barazimi i shkon qytetarit tonë. Në këtë rast unë besoj që edhe unë si kryetari i komunës bashkë me stafin tam, jemi shumë krenar për këtë bashkëpunim që kemi pas, po unë mendoj që edhe kryesia e bashkisë islame në Shtime duhet të jetë krenar për gjitha lëvizje që ka bënë nga dita e parë deri sot, se puni fundi do të thonë gjithmonë ka qenë trendi i rritjes cilësisë së shërbimit ka shi qytetarëve. Dhe unë besoj që kjo e ka fuqizuar më shumë atë pjesën e besimit qytetarë të institucionit edhe të këtë bashkisë islame. Komuna e Shtimes numërën 14 xhami, të cilat janë aktive dhe funksionojnë fal kontributit vetë anak të këshillit, por dhe të xhamatit të këtushëm. Këshilli i Bashkisë Islame në Shtime është një prej këshillave më të ri, pra kemi filluar dikon, kemi startuar në vitin 2013. Kemi startuar me një infrastrukturë në kushte ju të mira, ju të favorshme. Mirë po, falë Zotit edhe ndihmës dhe përkujdesit të kryesisë së bashkisë islame që mirët me punët organizative. Kemi marrë donacion nga kryesia e bashkisë islame e Republikës Kosovës në krye me myftyën Naime Efendi Tarnava, donacionet të dy objekteve në objektin që dhe në gjindemi këto, dhe një objekt e xhamia e re në Shtime. Dhe falë ty në donacioneve, sot kemi kushte më të mira në organizimin e jetës fetare, po në përgjithësi ne si administrat në Këshillin e Bashkisë Islame në Shtime. Këshilli i Bashkisë Islame në Shtime ka 14 xhami, gjithsesi ka 14 imam, dhe në dy dhe imamët kanë kualifikim superior dhe më të paktën kanë kualifikim të mesëm. Në dy xhamit e qytetit kemi të angazhuar edhe muezin. Në administrat kemi të punësuar kryetarin i cili kryen edhe detyrën e kryeimamit dhe kemi sekretarin i cili kryen edhe detyrën e arkatarit. Gjithashtu kemi të angazhuar edhe një kurir i cili kryen edhe detyrën e shoferit, pra ban vozitin e veturës së kufumave. Numrin e administrat nuk e kemi të plotësuar vendet e punës gjitha për shkak të kushteve financiare, për shkak të mos të pamundësisë të mbulimit të pagave të tyre.
Gjithashtu kemi të punësuar edhe në Kasan, të cilët bojnë tubimin e antarësis në për fshodhën në për terenet e tyre. I formuar në vitin 2013 Këshilli i Bashkisë Islame në Shqime, po arrin të mbijetoj duke ju falenderuar edhe gjematit, të cilët nuk hezitojnë dhe mundohen të kryjnë obligimet karshi këshillit. Burimi kryesor i të hyrave edhe në këtë këshill, sikurse në mbar Kosovën, del të jetë antarësia, për të cilën apelohet tek qytetarët që të kryjnë obligimet në bazë të mundësive që i kanë. Këshilli i Bashkisë Islame në Shtime, po besoj sigurisht edhe këshillat e tjerë prej burimeve kryesore kemi tubimin e antarësisë që në vendin tonë në Shtime, në Këshillin e Bashkisë Islame në Shtime, për një antar paguhet 4 euro. Dhe fal këtyre dy donacioneve që kemi, kemi edhe disa nga qiratë lokaleve dhe gjithashtu prej tyrave të tjera kemi edhe shërbimet e varrimit, të cilat që 4 vite tashmë mbulohen prej kuvendit komunal, në gjithësisht prej komunës së Shtimës, me cilët kemi pas një mirë kuptim dhe deri më sot nuk kam përgjigj në kryerjen e këtyre obligimeve. Gjithashtu tubimi i Sadakatul Fitrit në komunën e Shtimës është relativisht jo e mirë në numërin e banorëve që kemi nëse bëjmë krahasimin. Mirë po, besojmë që në të ardhmen me angazhimin e imamëve edhe popullata do të vendisohet që Sadakatul Fitrin ta kanalizojnë apo ta japin në kryesinë e Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, sepse mendojmë që Sadakatul Fitri është një prej burimeve kryesore për mirëmbajtjen apo mbarvajtjen e punës të medresej së mes me Alaudin në Prishtinë dhe paralelet e saj të ndara në Gjilan dhe në Prizren, gjithashtu edhe për Fakultetin e Studimeve Islame në Prishtinë. Pagesa e antarësisë është jo nivel të kënaqshëm. Ne, kur kemi fillu në vitin 2013 si Këshilli i Bashkisë Islame në Shtime, dhe më honë kemi pasur gjdo herë, për gjdo vetë kemi pasur një ngritje të letë, mirë po ju të knaqshme, ju për të arritë shumën ndoshta dikon ofër 30%, mirë po këto pagesa pastaj bëhen në lidhën prej inkasantëve, bëhen pagesa edhe në zyrë të Këshillit të Bashkisë Islame në Shtime, po jo në nivelin e knaqshëm duke u bazuar ato se sa banor kemi edhe sa bojmë tubimin e antarësisë. Me tubimin e antarësisë ne bojmë pagesën e pagave të imamve, sepse në kodrë Këshillit të Bashkisë Islame në Shtime 15 imam dhe 2 muezin dhe pagesa e antarësisë do të jetë një lehtësim për Bashkinë Islame për mbarvojtjen e jetës fetare në terenin e këtij këshilli. Me punën e këshillit të këtushëm të kënaqur po shprehen edhe vetë gjemati. Njëri ndër ta thotë se angazhimi i kryetarit dhe imamëve është në masën e duhur dhe se janë krijuar kushte optimale infrastrukturore për kryerjen e të gjitha riteve fetare, duke përfshirë edhe ceremonitë mortore, pritjet në të pame e tjerë. Kushtet e në gjarëmi e kemë mija, si dhe mos mija. Si me imamin, si me mezinin, jem të knaqen me punën e tyne dhe me Bashkinë Islame të Shtimës, jem shumë mija. Gjemot e në të knaqt, nuk ka që ma unë që jo kështu imamin, jo mezinin, jo kryetarit se në shtënaqt jem. Në përpunt, po ne e kemë salon në e kemë, atje e kemë salon shumë mija, ato me kontribut të gjëmatit, poplit, e këna maru, edhe onë shumë mirë, po me në borë për këtë komunë, Bashkinë Islame në Shtimës, komunë në Shtimës, pako një. Dhe me borë një të gjëmija re atje, me maru, edhe ku fumë atë që i lojnë, e kemë atje të gjëmija re këtë i kemë.
Karshi obligimeve fetare imamet në komunën e Shtimes merren edhe me aktivitete të tjera të cilat janë dobi të xhamatit. Në këtë xhami, përveç faljes së namazit, thotë kemi aktivitete të ndryshme, me theksë veçantë aktiviteti i mësim besimit, ku është një numër i madh i nxënësve, cilët vijojnë mësim besimin në këtë xhami. Gjatë muajit Ramazanit, numri tyre shkon mbi 40 nxënës, ndërsa jashtë muajit Ramazanit, numri është më i vogël, mirë, por megjithatë vazhdon mësim besimi. 3 herë në javë jashtë muajit Ramazanit, ndërsa në muajin Ramazan çdo ditë kemi mësim besim. Ndonjëherë edhe 2 herë në ditë, varësisht si u përgjigjet edhe nxënësve të cilët vijnë këtu orari i tyre në shkollë. Mundohemi që t'i ndajmë, do të thotë, në grupe nxënësit, ata të cilët janë fillestar, pastaj ata të cilët janë më të përgatitur. Ata të cilët janë fillestar zakonisht ju mësohen kaptinat, lutjet kryesore të cilat ju duhen që ta falin namazin, po dhe ju duhen në jetën e përditshme. Kemi gjatë muajit Ramazanit kemi edhe një test. Zakonisht në 20 ditët e para ju shpjegohet libri Drita e Zemrës. Pastaj në fund ju bëhet një test, ata më të mirët shpërblehen me shpërblime modeste, një inkurajim, një motivim për ta. Dhe në 10 ditën e fundit mundohemi ta përgatisim një program për ditën e Bajramit. Edhe për Bajramit kemi një aktivitet ku sposhku me tritë e xhamis, mundohemi që secili fëmijë i cili vjen këtu për ta folur Bajramit, kur del prej xhamis, do të t'ju jepet një dhuratë modeste. Krahas kësaj, gjatë muajit Ramazanit mundohemi që të organizojmë një iftar me tritë, që për ta është realisht një risi, një diçka e veçantë dhe diçka që ka mbetet në kujtesën e tyre. Mësim besimi në komunën e Shtimes është organizuar mirë. Shumë nxënës vijojnë mësimet në kohën jashtë procesit mësimor, të cilët pajisen me një rit bazike të fesë islame. Ne këto aktivitetin në Shtime kemi fillu kështu me regull prej janaret, sepse nuk ka qenë domthonë regull të mësimin besimi, sa i përket për nga ona ime. Se kështu domthonë muezini i xhamit domthonë ka mojt mësimin vetëm me djem, edhe kështu që për gjinin femore ka qenë domthonë nevojshme sa ma shpesh domthonë me pas takime. Realisht domthonë gjithë Ramazan kemi mojt ligjërata gjatë tër muajit. Domthonë edhe këtu çdo javë kemi mojt, por edhe në gjitha fshatrat e komunës së Shtimes. Këtu mësim besimi, si thash më herët, që ka fillu prej janarit me regull, domthonë 5 ditë njoft, kemi 2 grupe, mosha domthonë prej 6 vjet deri në 13 vjet, mbahet të martën, të tetën edhe të premten, për shkak që e ka mësimin para dite, mbahet mësim besimi domthonë prej orës 2 pas dite, 1 orë, 1 orë e gjysë. Edhe kështu e kemi edhe me moshat prej 15 deri 30 vijnë kështu mësim. Jo mësim, domthonë kështu vetëm shkronja, sepse ato domthonë janë më të rritura dhe e dinë domthonë namazin, edhe kështu që i kemi në shkronja. Disa janë lexim Kurani, disa janë mësim të rregullave të xhvidit. Interesimi në fillim ka qenë më i dobët, mirë po duke ndërgju që ka mësim të regullt edhe ta është vetëm se po shtohet. Në fillim nështë me nxënësat vogël kemi pas 2-3, ta është i ka shku numre që janë të regullt, dëmonë që vinë, se vinë edhe me reduktime, mirë po, kështu që vinë të regullt janë deri në 10-12. Kanë mësu, dëmonë, surët, kanë hingë namaz, disa janë në shkronja, disa janë në lexim të Kuranit, kështu dëmonë vazhdohet. Mësimi i rregullt domthon 5 ditor. Kështu ne kemi një si aktivitet lirë, dalim për shembull ose dalim këtu e kemi një farë si park i vogël në Kodër ose bëjmë një aktivitet në xhami ose dalim shëtitim dikon. Kemi mësu një herë, unë kam qenë këtu në xhami, kam mësu me një hoxh,
Po tani ju më angazhua edhe në pranverën, pranvera e Jakupi. Unë kur kum fillu drejt në shkronja arope, sepse i kum dit namazet edhe suret. Prandaj kum fillu drejt në shkronja arope. Masanej, tu im su, kum vazhdu e kemi pas një liber, pas i kemi mësu ato, kum hin Kur'an, me ndihmën e mësuses, edhe kum ledzu Kur'an, dhe tash jam faqen një mëdhjet, më pëlqen me onë gjami se është një shumë semi mirë, angazhohëm shumë, nuk në është në dikosh me zemë me ardhë, po kina qef vetë, nuk është e obligushme, po është mirë me ardhë, dhe tani kina qef ketë në zonë. Apo të pengon diçka në shkollë kështu, apo të ndihmon më shumë? E jo, nuk më pengon kur gjo, se shkollën në kry para dite, gjamia është mas dite, nuk më pengon kur gjo. Kam edhe kohë të lirë kur të kthena. Në kuadër të Këshillit të Bashkësisë Islame në Shtrime, funksionon edhe dega shoqatës Bamirse Bereqeti, e cila përkujdeset për mirëqenjen e rreth 200 familjeve skamnore. Edhe ne, sa kemi qenë me Frejzaj, kemi postu aktivitete, mi po 2012-ën si këshill jemi nda për Frejzajt, kemi pos prap, kemi funksionu edhe Shoqata Bereqeti, e cila është financu kryesisht prej Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, prej Degës Qendrës Bereqetit, u ndihmu komunën në Shtimësa. Ne nuk kemi një buxhet gjithmonë sigurta. Ne munduam të ndihmojmë familje cilat sa kemi buxheta. Varet, nëse qendra me sa pak ose me çka na ndihmon, me atë familje na i ndihmojmë. Në një vit kalendarik, Shoqata Bereqeti Dega Shtime, zakonisht i ka dikon 200 familje që rregullisht kujdeset për tua. Qysh si vjet, këtë vjet kemi pos pak do aktivitete pak më ndryshe për vitet të kalume, e zakonisht gjatë muajit Ramazanit jemi mundu të ndihmojmë. Kemi ndihmuar 11 familje me ka 100 buk gjatë ditëve të Ramazanit. Para fillimit të Ramazanit kemi ndihmuar dikun 70 familje me nga një pako ushqimore edhe ka 50 kg milla. Ditën e fundit të Ramazanit, natën e Bajramit, kemi ndihmuar 170 familje me pako ushqimore. Tash së fundi prej qendrës kanë ardhur dikun 110 pako mish kurbani, kemi ndihmuar 440 familje. Pavarësisht se gjatë këtyre vjetëve është investuar dukshëm në infrastrukturë dhe tashmë pothuajse çdo fshat posedon xhami, drejtues të këshillit kanë ambicie dhe vullnet për të vazhduar me projekte tjera, të cilat janë në dobi të qytetarëve. Ne si komunë e vogël edhe si këshill i ri, alhamdulillah pothuajse i kemi rrumbullaksuar të gjitha fshatrat me xhami. Me përjashtim e kemi një fshat të na është Glavic, që kemi kërkesën edhe është bërë kërkesën nga gjemati i këti fshati, që është një fshat i vogël, dikon prapërsisht ofër 100 shtëpi për gjami, edhe jemi duke kërku lokacion nga komuna e Shtimës, e kemi godoncin e epërm, edhe pse është mezgjiti që funksionon gjatë mujtë madrishën të Ramazanit për foljen e namazit të Aravive dhe kohëve tjera, jashtë Ramazanit nuk funksionon, edhe aty është kërkesa, edhe kemi projektin, do të thotë kemi projektin ideor për xhami që ne veç tash do të jemi në bisedime me komunën e Shtimës për lokacion. Edhe kemi fshatin Belenc, i cili ka dikon prapërsisht 120 shtëpi, po që është shumë afër xhamisë së re. Sa i takon, do të thotë fshatrave tjera, i kemi edhe dy fshatra që janë kodrinë orë malore, po në banor ka një eventualisht dy shpi, është fshatin Topileki, edhe e kemi fshatin Karaqic edhe Dug, po në Karaqic edhe Dug, si pas informatave që i kemi tash së fundi, nuk janë dikon 7, eventualisht 8 familje që jetojnë, pra ndaj atje edhe nuk ka nevoj për objektet e tila. Planet për të ardhmen, do thotë ne duhet të arrisim bashkëpunimin me të gjitha institucionet, do thotë të jemi më aktiv në kuptimin e gjeneratave të reja, kashi dukurive negative, në anën tjetër të jemi më afër xhamatit,
sepse burimi dhe baza ju në shte gjemati, edhe pse alhamdulillah gjematin e kemi të mrekullueshëm. Prandaj, dhar Zoti që të pakten të jemi në shërbimin e tyre, sa do pak të nevojave, sepse nevojat e tyre janë shumë të mëdhaja, ndërsa hapsira dhe mundësi tonë janë pak më të vogla. O shumë e arsyshme që edhe ata tjenë do shtatë pak naqër me shërbime tona, duke pas parasysh rrethonat cilat i kemi. Po, zakonisht është një fjallë e urtë popullore, edhe të mirat, edhe të ligat nuk kanë kufi. Është mirë që t'jemi me një mes, edhe të mos knaqemi me ato që ka kemi arrit, po qëto herë të sënojmë për matë lartën edhe matë mirë. Pavarësisht që ky këshill është ndërmë të rinjët në Kosovë, ka rritur që të rritet dhe forcohet shpejt. Pune e palodhshme stafit ka bërë që të krijoj një infrastrukturë të kënaqshme, madje edhe moderne. Projektet për të ardhmen janë të shumta, andaj ky këshill do të vazhdoj punën ashtu siç deri më tani, të pandalshëm në shërbim të fesë dhe atë dheut.